på pucken, godt. Pse hajvari? Pse hajvari se gjithmonë jemi rrit në përpunimin e hajvarit. Çdo kush në Kosovë ka bërë për shtëpia të veta, për familjet e veta. Pa ima se naći, samo treba da se potrefi da je to pravi ajvar. Jer ima da ga kupiš i on je vodenast, brzo prokisali. A ima neki koji kupiš, dugo traje, znači nije vodenast. Sve zavisi kako se sprema. Po restoranën po mundohen me ndjek tradicionalen. Edhe për servojnës, edhe njerët kam fillu mu këthy katët tradicionalja ma shumë. Edhe për kërkojnë. Shumë e rëndësishëm me pas hajvarin tavolinat tona, se është një detaj i rëndësishëm i pasë në tavolinë, se lidhët me këtë sandët nashka i shërbejnë këtu. Pse nuk e blejmë? Nuk e blejmë se dojmë me prodhu në vetë, për hirtë konceptit të restoranit edhe për hirtë korekcisë, se ku ta prodhojmë vetë e kena përgjësin tonë, në apëm përgjësi për një produkt që e bojnë në vetë.